Pse jeni dalë në tubimin "Hajde folim" të Vjosë Rëmirit? Po jam dalë se drita, dilli, hona, perënia janë Lumiri edhe Vjosa. Për këtë arsye jam dalë, për me rrënue këtë qeveri jo të mirë, me qitë atje në fund pusit. Se s'po meriton, se nashtaj, edhe pse që kum dhonë votën, kum thonë mu s'po punon diçka, po jo, s'ka punu kërë. Me siguri jeni përkrahës i LDK-s prej kohës Ibrahim Rugovës. Pej këshilli iniciativ ma i pari kur është formue, unë jam formu Janjevë atje, jam konë kryetare dhe sot jam kryetare dhe krejt. Pritshmëritë për e juja Jo për zgjedhjen që- 7 qershorit. Jo që pe bëj pse jam militant, pse është parti shtetë formuese. Kjo parti është formoj shtetin, i formoj gjitha, pa LDK-n s'ka përparim. Kjo është mase e ditën. Veç aj që ja ka verbu Zoti sytë edhe nuk sheh, atëherë s'kom çka i bëj. Na veç me demokraci, me të mirë, me paqë, tolerancë, me ftyrë, me fjalë, me besë, me nderë dhe me respekt. Këto katër veti i kanë krejt antarët e LDK-s. Pritshmëritë tua për 7 qershorin. Sa menon që shkon LDK-ja? LDK-ja shkon një 35, Vetëvendosja bjen një 20, edhe PDK-ja shkon pak ma nalt, Aleanca edhe kështu që ja dullum.